Televizionist Radio Televizioni Syri Blu, këtu me mua kam edhe Linda Hakaj, një këngëtare shumë e minjor, thëmë një Bilbili Kosovës, e cila me këngët e saj e dhezi dhe atmosferen. Këtu edhe kësha pas disa pytja t'ja bëj. Linda, si ndjeni sot këtu? Pa tjetër me musafirët si këta sonte që ishin, du me i falenderu publikisht që kanë qenë sonte pjesë e këti evenimenti. Jo më di shumë mirë, sepse kam pas hapsirë me këndu disa këngë që në shumë vende nuk po kemi mundësi me këndu. Po me që sonte ishin musafirët e tilë, këndu në zbashku, po ndina shumë mirë. Linda, si të duk në një fest, thëm 8 mars një fest, femnav, pa me dhe mashi aty, si të duk se? Pasi që ishte hera parë, do të zemë Kosovë këna parë, që do herë ka pas vetëm gra femna, kurse këtu kishe edhe mashi. Si të duk kjo? Unë e fillimisht kërë dola pak në njërë humori e lajmërova që është festa e parë që 8 marsi festohet bashkë burga dhe gra. Po më përmendoj që mështë jetë bashkë veç e grave festë se sponalët që kemi fillu që dyjave. Pak me satirë se është interesant, dhe më thonë nuk është majtë nëjëherë festa e 8 marsit bashkë. Po me që Fatmiri ka organizu një nejë e tilë, pëse jo? Po në Kosovë organizuat kështu mashkë e femna? Mashkë e femna jo. Jo, do të thënë për herë të parë është këtu në Zvicër që i kanë dhe? Për herë të parë Fatmiri ka të joklin me këtë organizim, po besoj që tash këme vazhdu kjo traditë. Kom fillu 2016 në mirë, do të thëtë me projekt e kam punu një balatë, me që ka qenë mrapa viti 3 prej aty në kongve ritmike pak një pushim. Është realizu të Floren Boshnjaku, tekstin Arsim Bunjaku, klipin të EMF Production Creative Milot Laloshi. Është prit mirë, po ndëgjohet edhe prej rinisa dhe prej brezave të ndryshëm. Tash në fond prillit, po është presoj me lansu edhe kongën tjetër me klip, do tjetë një bashkëpunim me ndo njërin prej reperve të njofton, me që tash ka hynë mod kjo kombinimi i zhanrëve, po është presoj që do të pëlqejet. Talavan nuk kam provu, nuk kam këndu ndoj here, dhe pse kam tentu shumë kolegë më shtin në atë drejtim, po jo që zdu, po nuk di. Kjo është arsyja. Nuk di se du të me pas aftësi, oratori, me kënu, me nxje, me dit, me lidha, të fjallë, nuk di. Jo që nuk du. Me që jemi në festën e 8 marsit, kisha dasht një uru gjitha nanave dhe gjitha motrave festën e 8 marsit, ku do që janë nane banë botës, televizionit ju i punë dhe gjithat mira të tje. A du të kemi musafirë, Linda Hakaj, televizionit Syri Blu? Po pa tjetër, ndo një anën ditë kur do të që t'jem këto, me shumë dëshirë. Falemderit edhe për ftesën. Unë ju falemderoj në emër të Radio Televizionit Syri Blu dhe ju uroj suksese në karjerën e juaj. Falemderit edhe juve, suksese.